Deportuar nga shteti Gjerman. Është deportuar. Po, diçka e tillë është deportuar dhe ka reaguar në një formë të mirë, por nuk kanë nuk kanë dën. Biçaku, kanë dën ekstra? Ky sipas ta mund na jo, sipas informacionit që un kam pas rastin të komunikoj edhe me tafrën të familjes këtij personi, nga komunikimin që un kam pas me ta, më tregojnë se ka pasur një personalitet shumë të rregullt, ka qenë një person shumë normal. Madje në ver, prindrit e këtij pas kanë punuar një punë ekstra, me qëllim që ky të siguronte të ardhurat, edhe ti kishte për me vete ose për gjatë periudhës pas pushimeve apo gjatë shkollës, nuk jam i sigurt për këtë, por gjatë kësaj kohe ky gjitha këto para që prindrit e tij kishin mbledhur, i ka marrë me vete dhe ka ikur me mos gaboj me një dy persona të tjerë, shok të tij. Ka ikur në Gjermani. Edhe atje pasaj në rrethana të cilat ende nuk njihen, është vendosur nga autoritetet gjermane ta rikthejnë në Shqipëri. Dhe ai kur ka ardhur në Shqipëri është vënë re, të paktën siç më kanë thënë edhe nga policia e Rinasit, që ka pasur çrregullime edhe gjatë intervistimit, ka qenë po them i dyzuar apo ka në momentin që ka vulosur pasaportën. Po, në momentin që ka hyrë në pikën e kalimit kufitar. Edhe aty kanë parë që ka shfaqur çrregullime, por sipas tyre nuk është se shfaqte çrregullime aq të mëdha apo aq sa mund të mendohej se mund të bënte një veprim të tillë. Menjëherë pasaj ka hypur tek ato trarët e terminalit, edhe që aty më pas është ka thirrur që unë jam Spider-Man-i, edhe do të hidhem nga kjo, dhe me idenë edhe perceptimin se ai realisht ishte Spider-Man, edhe pasaj e kanë parë gjithë në dyshemen e terminalit të aeroportit. Nga informacion që unë kam pas, ka pasur me vete rreth 1000 ca euro, një sasi dollarësh edhe disa sende personale. Madje në